Në ankes, listohen 11 probleme, si më poshtë. Ushqimi është bërnut, nuk kemi kujdes mjekësor, kërkojmë për vizit tek mjeku, ose të na çojnë në spital me zi na çojnë. Në vend të qetësuesve, na bëjnë ujë të distiluar. Miqve të tyre, drejtori dhe stafi i policisë, ju ka lënë liri veprimi. Burgun e kanë kthyer në privat. Ilaçe nuk na japin. Higjena është zero. Se drejtori i institucionit Arben Gjina dhe bashortja e tij janë në konflikt interesi, sepse zonja është këshilltare e ministrit të drejtësisë Ulsi Manja, që do thotë theksohet në letër se gruaja e tij i bën të jetë shefja e burrit të vet. Për shefin e policisë së burgut Shaban Klemenin, i cili thuhet se është kriminal i kohës së Enver Hoxhës. Shefi i regjimit të burgut është Vladimir Skënderi, që do vetëm leg dhe shumica e policëve në regjimin e brendshëm janë kushëri dhe miqtë të tij.